Pra pritja në aeroportin e Rinasit të presidentit të Turqisë, rreth orës 11 e pak minuta, I shohim këto pamje që janë filmuar vetëm pak minuta më parë. Pra shikoni, këto janë pamjet që zbret nga avioni presidenti I Turqisë, shoqëruar nga zonja e tij dhe pritet nga disa ministra të kabinetit qeveritar, një pjesë e delegacionit që është përzgjedhur pra për të pritur presidentin e Turqisë, kur është ministri I jashtëm që pret presidentin e Turqisë, pat njësër ministrash të kabinetit qeveritar. Pra kjo është atmosfera që ka qenë në Rinas për pritjen e Erdogan. Ka qëndruar shumë pak në këtë ceremoni të parë të pritjes në Rinas për t'ju drejtuar me njerë presidencës ku ishim edhe së fundmi me pamjet e drejt për drejta dhe që pa ceremonin zyrtare të pritjes. Takimet Erdogan dhe gjithçka që do të shfaqet do të lejohet për mediat, ne do të ndjekim hap pas hapi, ndërkohë ju njoh edhe me disa informacione të tjera në këtë hapësirë informative të orës 11 në News 24. Ambasadori I Bashkimit Evropian në Tiranë, Silvio Gonzalo, komentoi nga Elbasani bojkotin e institucioneve